Këto pami I përkasin vend grumbullimit të mbeturinave në Porto Romano, së bashku me shumë familje të ardhura nga zona veriore të vendit. Këtu janë shpërngulur dhe çdo gjë tjetër që ka qenë pjesë e tyre. Ashtu janë këta dera e gica, të cilët çdo vit shumohen. Është e pamundur të kalosh në akset rrugore të kësaj zone dhe të mos përballesh me këta kafshë. Fenomeni shqetësues që ngrihet këtu është rritja e tyre në këto kushte të tmerrshme. Tashmë mbeturinat nga më të ndryshmet të qytetit të Durrësit që depozitohen në këtë ambient nuk janë kthyer vetëm në një burim jetese për banorët e kësaj zone, por edhe në vatur ushqimi për kafshët. Ndodhur në të tilla kushte, hedhja në treg e këtij produkti ofrohet pra konsumatorëve pas një lloj sigurie. Mungesa e sigurisë sjell si pasojë dëme të mëdha në shëndetin e konsumatorit. Produkti bazë mishi duhet të tregtohet me raport veterinar, por shumë tregtarë neglizhojnë këtë fakt të rëndësishëm, pasi kryesore për ta është fitimi dhe jo siguria e konsumatorit. Realiteti që shohim, prekim e jetojmë, nuk është ashtu siç pretendojnë drejtuesit e institucioneve, që çdo gjë është brenda standardeve të kërkuara, pasi nuk mund të ketë produkt mishi të sigurt kur nga pamjet duket shumë qartë se ku rriten dhe ushqehen këto kafshë.